bun, Mari. Mir. Se duc fiind tăi. S'kom gjum. Plus dhe t'meru qefin. Bol, bambi. Ma qit. Qe e bëvla jëm të fol për kje? E, amon fli. A nuk fiind tăi, a? Vetëm fli. O, fleni boco. O, nalmi, bambi, nalmi. Flenës jo delbishti. E mërë bambi që ma ndreqët ditën. Ta ndreqët ditën veç edhe të rehi. Gjysh është? Isa. Cili is? Kryetori i Gjermanis. U jepi, Gjakov jepi. Gjy. A këtu jeti a? Ma marrë djallë ka që herët, në pratë se më kuon të ora të rrinën konvikt këtu. Bambi, nalmi, nalmi. Fleni, o tjemë se ju delbishti. O, fleni, be, o, qira, fleni. Ej, të zak, a ke fjeta? Flira, thman. Nuk po mërë mërë e gjumë jëmë në gjigjum. A, të zak! Urdhëro shpirti jem. Falë ojëll. A dalë me jetës në të atret i bukën pak se marova. Po kutej si po kafsho. Më lërë të fëllë ju, më të keqë. A dhe me pak më qeshët ma shumë. Me atë kengën. Pa u faru, dje me qika jo nuk ndahet Mitrovica. Ma ja ka fajtë kote kote shkrimtari. Hajde tani busqesh në pak më shumë. Që ka zushi du në s'kom nevoj se jom pej natyrës i busqeshën. Se i shëmtut pra ne, del busqesh e asforcume. Haki, mos dil nga reshte. Solanës nuk i kom nejt në resht. Jo, Solanës i rrin reshte dhe i busqesh se dosjet në frigorifer t'i ru. Hej, të mos filoni amon, ha? Po vjen, në resht për një qetsi. Fajlu për që jam. Oh my god! First line, welcome! Come on, everybody! U dalec, ta unë rash. Achtung! Außer ihre Tochter, keiner nähert sich an. Hajde të të prezente me studentën. Ky është Alfredi. Si jeni, mirë? Më vjen mirë. Rahmoni. Hola, senjorita. Kjo është Lyra. A dhe kjo e ka emri Lyra? Asa e pa i thot budalic? Arbnore kë. Arboni. Ky është Hakiu nga Drenica. Më falë pak se. E kam një të një dërste. Në emër të tifetës edhe në emër të bacësis, në emër të popullit të Drenicës, urojmë mirëseardhje aktive. Prania juaj let jetë një shembull. Kjo është Rozana. Pas ka flokët si pish. Ma kam thënë. Lukman Avdili. Se ku të kam parë unë? Në gazetë, më duket në qekit. Po, u patë buhe mua dhe da e punë. Nuk e prisja të shikoja prapë këtu. Shajeve të thonë. Ma, kjo është Zuka. Bonjour, my lord. Unë dhe Zuka do fejohem. Shaka bëra. Arif Hikmet, Abdul Menafi, pjesa e parë. Si je, a je marë? Mirë. Se ku t'kam paru në ty. E pa, haj kujta unë jetë. Haj, prit. Unë kujtova. Cancën e kije dhejtë shamën edhe vetë kone 4x4, 16 ventila. Për këto do të regoj pak më vonë. E kam bërë një gabim të vogël, po do ma falës. Jana Hajdari, profesoresha e fizikës. Gjën ka si Angel.
Shu jam. Kur më tha Elisabeta që do vinit, aq shumë më gëzova sa që bëra 3 orë pa pushim ciklizëm. Kjo është për ju. Oh, më vjen keq, të lutem. Pastaj me një rok pedagogu, besoj se kjo ju a ka cënuar pak buxhetin ekonomik. Ajo, jo, të lutem mos u argjo për mua. O, Zushe, për cilë më mua? Fillimisht jam e lumtur që u njoha me ju, dhe që do kem fatin të u njoha akoma edhe më shumë. Besoj se do bëhemi miq. Me burin tim besoj se kemi kaluar mirë. Prandaj unë edhe Elisabeta kemi punuar për këtë ditë. Jam këtu se dua ta çoj akoma edhe më përpara këtë shkollë. Edhe për këtë, më duhet ndihma juaj. Duhet të shkojmë në Europë dhe për të vajtur në Europë, duhet të studojmë dhe të punojmë sipas sistemit evropian. Dhe me çfarë do ta befasojmë ne Europën? Krimi 24 orë në 7 ditë të javës. Rrogën e fundit nuk e mbaj mend kur e kam marr. Si thoni zonja Dorontin? Megjithatë, ja e zëm se u futëm në Europë. E zëm se u barazua me evropianët. Edhe ti mendon se zoti Aki do ndryshojë nëse liberalizojnë vizat? Absolutisht jo. Apo Pisha për shembull. E diti që Pisha dhe familja saj kanë 3 dekada që janë hasmëri me një familje tjetër? Apo zoti Arif Hikmet që nuk kupton fare se ç'ndodh në këtë botë? Apo zoti Rahman për shembull, çdo bëj ai në Europë? Apo do lexoj poezi moderne të martave në Paris, në për ato teatro të shëtitse? Ungope? Ne dhe Europa në cuk. Sa mirë. Merr ke vesh edhe nga politika e Europës? Mami im ka studuar në Harvard, në London Business School, madje është edhe pjesë e dy organizatave jugeveritare internacionale. O, korp, pushon qik. E di si njën këta? Kështu, kështu, tek për tek. Me gjithë se cilin kam pjetur, veç e veç. Nuk bën, kur, do në qikuj. Pasoje. Ditë e mirë. Ka shumë dashuri, por s'di ta shpreh. Hajde të tregoj shkollën. Hajde. Zhlap, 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 si nuk ungove i herë, më jau, i herë si nuk ungove. A me këtë zakë më sëmë. Nuk ka të zakë, bolë, mjaft, nuk dërëj do të më. Djath në shkollë, ajvart të lapit, spesa lartë, spesa poshtë, bolë, mjaft, nuk du. Të lutem, Rahman. Të zakë, ma në fund e kuptova. Të më falë shumë. Shumë të më falë. Po për më hatë me dreqje, unë për më hatë, që me po, për më hatë, këtë si për marë me, unë për më hatë. Mirë, në regullu kry, nuk ndodhë ma. A ti, ma këpu të shpirtin këtu. Avash, avash, hajde. Das ist nicht ein Problem. Und bitte verlassen Sie das Büro für 20 Minuten. Ha! Nuk dal. Kannst du Deutsch? Sush puna jode. Çfarë do këtu? Von heute an, es wird alles laufen in Dorundinas Art. Ah. E cila na që nga kjo mënyrë? Das wird sie Ihnen sagen. Sie gamerin. Hoffner. Hoffner Warwick. Jana. Jana Haidari. Ich weiß. Geboren 1978. 4. Sie waren bei Militärarmee. Als Schutzwaffe. Sniper. Und sie hatten eine besondere Verbindung mit dem Direktor dieser Schule. Und das weiß auch die Frau. Oder besser gesagt, die Fraulein Dorontin. Aha. Nee, Sir. Für Fraulein, nun kam schon der Kurse, kur kalon du zetat. Shërbet studente, vëtë vizukës. Beta, beta, nuk është mirë më gutë, por të adin, tash ma si uarë dhe kjo Zoja, besoj i merë gjanat në përdur dhe i regulon kajtë. Ja, ja, se banako është i jemi, kështu që të mundet të pasë pretendime, gjana, po, gjithë shka është, jo, jo, gjithë shka... Polim,
Mirë dhe e folim, e folim. Dhe gjo, për çdo gjë të paqartë më pyetni. Mos hezitoni fare, ëh, se prandaj jemi këtu për ta zgjidhur. Jo, mërë, e zgjidhë në është kjo punë, Banaki prej fillimit është jemi. Po, tezja dorëntin, tezja dorëntin. Se tim, adim, me bomi ditë ku shokë e vërën vënë ki kët djali o të bashit. Kret qit Banak, shkret o po, kret komplet me partë mija o po, bëco. I kom fakturat, i kom dëshmitart, i kom kompanit kret. Shpirti bombës. A, po, gjithë shka do të zgjidhim. Të shky parfum. Parfumi është... Jo më fa parfumi, jo më... Era bërgjë i vje këti që fa parfumi. Hajtë se i reguloni më vonë këto. Dhe ju, a ka mundësi mos na vini më pas? Pse më dukesh si shqiptar ti mua? Ka një shansë. Ti e shqiptar? Nein. Mos më detyro. Nuk i gjerman ti. Je shqiptar. Kom. Mos më detyro. Bitte. A diaspor, diaspor. Po të vizë shpatula, a? E dia. Kushtet që kanë të tmeshme. Sa jam kthyer nga kolegji i tempullit dhe atje ishte një mrekulli. Nga ata duhet të mësojmë edhe neve. Janë mësuar këta me këta kushte. As shtëpinë e tyre nuk e kanë më mirë. Po këtu s'ka as televizor, as ujë. Bën edhe ftoht. Dhe sa më shumë kushte ti mësosh, aq më të huaj bën. Mirë janë kështu. Kaq mjafton. Ikim te zyra. Dëgjoj, dëgjoj. Hajde pa këtu. Babai jot nuk nga ka përfshirë në testament, as ty dhe as mua. Po kë ka përfshirë? Jana Hajdarin. Jana Hajdarin, urdho? Dhe e dija që kishte diçka mes tyre. Je sigurt? Shumë e sigurt. Ja. Shikoj. Po ky dokument nuk duhet të bjerë tek dora Jana Hajdarit. Po çfarë babi shpifur? Dëgjo, kjo duhet ngellet mes nesh, e kuptove? Bo, qar babi shpifur! Hey. Apo më duket apo klasa është bërë më madhe. Dreci! Pave? Ullu mirë. Qesh be ullu mirë be e rrasë be shtivesh me jafutën be me frekë. Ajde t'ullesh kështu është jashtë modë, ajde ullu si njeri. Mirë, si vjetë plan programi do tjetë më i nxeshru. E sot, shka do mësëm? Sot asgjë. Do të kapemi për dore, do të kryojmë një rreth, edhe do të këndojmë këngë kopshti. Do të këndojmë këngë kopshti, anë, blesar, anë. Ti po dinë, ti grajë. Falë, a mundën? I e pite to? Profesor, a ka mundësaj të i fartën të thonë se kjo kënë nga di dele 300 pare? Ane, po dalë ane. Nëzënë si të kësaj shkullit, duhet të kemë psikologun e tyre.
Genau. Dhe nuk e kam kuptuar asnjëherë se si ka funksionuar kjo shkollë për 3 vite me 4 pedagog. Këtë nuk e kisha menduar. Kam një ide. Me që kjo shkolla është eksperimentale, unë dua të bëj një eksperiment me ta. Ah, kryevepër. Di unë një fush plot të përplot me mina. A dasht. E dashur, të lutemi thirr të gjithë nxënësit, dua t'i kem këtu në zyrë një nga një. Çfarë ke në mendje? Unë nuk kam dështuar as edhe një herë. Edhe tani nuk kam për të dështuar. Hofner, mos e prek lampën. Is tja gut. Mos e prek lampën! E kam kujtim nga Bernard O'Brien. Në? Kush është kë? E futa kot. Gati janë, po presim koridore. Faleminderit. E dashur? Mund t'na lesh pak vetëm me studentët? Ju faleminderit. Zonë mja, anë të shisin gjenë? Nuk është sezon i patave, po me që do dali. Lyra! Alo? Si jeni? Nois. Ullo. Ju pëlqen shkolla? Mosh. Mush? Shumë, shmbrapsht. Do t'ju pëlqente që të bëheshit pedagoge? Po, moj! Për shembull, pedagoge matematike. Dëgjo, nuk më duket dhe ide shumë e mirë. Me aq sa e njohun Lyrën, nuk është se di shumë nga matematika. Ti, moj! Elisabeta, të lutem, ti e di që ne na duhem pedagog? Shumë mirë, marrim pedagog të kualifikuar me diplomë, po ama një Lyrën. Do t'ju pëlqente të ishit pedagog e matematikës? Okej. Shumë mirë. Atëherë ne do mendojmë për programin, për diplomën, kurse ju duhet të mësoni përmendësh të gjitha. Oh my god. S'po muj me besu. Pritë të diri mua me. Shaku më regjistru për numra. Se besoj dot. Të lutem, Elisabeta. O, ma! Po, 2 vjetë e kishe në dorë shkollë, moj, Elisabeta, qëfar bërë? Mami? Më shëllë, moj, gojon. 2 vjetë sënë s'keni bu, të ashme dhe me këtipitin sënët, apo? Moj, Lyra, veç di shka. Mungesa nuk du, edhe notën nuk ja fali hish kërkujt. Si do mës ty, Elisabeta, që prej që të një, kur nuk jo arë me konë mësem. Kjo është disgusting, bra. Po, Lyra, po. Mirë, mirë. Jo, Lyrua, po profesorit. Mirë, të lutem, tani më thirr një student tjetër. Thanks. Asi. Oh my god, profesorish? Harro. Krejt komplekset e mija qa, që që do kom i shëru. Tjetre! Oma, a e kupton se qarje duke bërë këshu? Ki besime dashur të kun. O, oh, si e një mutë rafat gjatë, oj! Që sot e të tje, unë Haki Kurtaj, profesor i historisë. Prej ora sërshme, keni edukat fizike me Zushin Rahman. Gojon se merë, se ëmbël, se lehën, se dlerë, foli arsimtari i gojës Shqipe Arif Hikmet Abdul Menafi. Hajde për të merë. Edhe unë e profesor Botco, ka u ka shkon më kështet. Pa. Jon ka shpërndojnë diploma si jomi mas luftës shilte që shpërndojnë. A, të zak! Profesori e edukatës qytetare. Po, ve, të zak, mësë bon marak, me rëndësi me punu diçka.
U bonë dy, ha? Kove qish bes mo dove gjigata akora. Shere me diplomën, oj kuklo. Shere i diplomum njëri deka. Mu nuk më dha asnjë land. Më tha se nuk e ke moshën e duhur. Home? Çka? Për çat thirrën? Kafe më rëlepen? Prandaj po them. Mami, ndryshe nga babi, ka një ide. As që bëhet fjalë, unë kolege me Arif Hikmetin, kur? Pse mbi çollo kjo? Farki jemi te me Arif Hikmetin? Ua, po çmendem. U bë gjithë me diplomë, bravo ju qoftë. Jena Ajdari, pa më thoni, çfarë keni bërë ju këto 2 vjet dhe si ja dolët mban me katër pedagog? Jena. Unë di vetëm një gjë, ju kështu po krijoni parazit. Jepi këti diplom, jepi asaj, jepi lyros, kjo është kulme. Më mirë parazit se sa diktator. Fillimisht nëse duam sukses, pa tjetër që duhet të kemi edhe besim. Në të kundërt në qofë se nuk do, mund të shkosh edhe në shtëpi. Ja. Këno. Sakt, dëgjoj këtu ti, Doruntina. Më parë shkoni ju në shtëpi se sa unë. A e keni parë kontratën time? E keni parë se vlefshme janë për këtë shkollë? E kam parë dhe nuk thash asnjë gjë. Përkundërzi e di shumë mirë kontributin që ju keni dhënë, por më ngadal. Ne këtu jemi se duam të sjellim diçka më të mirë për këtë shkollë. Genau. Ua, ja, po të shmangon. Ja, të lutem, a mund ta sjell dhe mamin tim këtu të marrë një diplomë, ka qef të diplomohet para pensionit. Në xhmije. Ja. Nëse unë nuk i njoh diplomat e të miturve. Pusha aty. Ti, pse hesht? Kush po hesht? Ti po hesht. Hajt, fol. Mirë, unë nuk i pranoj këto diploma. Asun? Mira? Okej, unë e po. Unë mendoj të bëjmë një pushim dhe të kthehemi këtu pas orës 3. Në qovë se unë dalë pa e sjeruar mirë këtë gjë, nuk thejmë në shkollë. Mi, ti e di. Ditë në mirë. Mirë edhe unë po dalë. Edhe kjo qëfar po bëni është fyese. Haus! Plora dëllom! Do këthehen. A ka mundësaj në lironi klasën se kimi guhë shqipe? Te ku shkon? Urda. Kuja ke fejtë? Po dalë me mamin. Na, unë gjukë ta u kje mësim, unë gjukë. Kë më duke që pas ka një shpirt luftarak? Në, nuk jam luftarak, jam thjesht principiel. Pa u gërqi... Erdi dita që unë t'i bindem Arif Hikmetit, ha? E bëjmë për të mirën e shkollës. A ka mundësaj kush nuk o student në e lishuje klasën? Këvoni, më eri një. Ngoni ka. Pisote ti qje. Shkronje para alfabeti toshte A. Kajt gjojat e mdhuja nëjshin me A. Altia. Aeroploni. Amerika. Leonora. Jakupi. Arif Hikmeti! E tjere. Ngoni kërshaj. Hapni librat. Sintaksa morfologia. Faqja 131 e në nëdhale këtë dhale. O jo, i ki dy molla. Njënën jep hakiot. Soa mollat mbesin ty? Dy mesin. Jo, shonë sa s'ka.
Njok i jap hakis mollon e kurë. Nuk ja jap se rri është si qani. Që po brashin tore, po budalica që je. Mua, hajde shjemi në shtatë orë. Hajde diku shjetër. Hajde një omi sresa, mësë më shtenimi u ka për veshë. Historia lokale. Sot do të flasëm për historinë lokale. Pasha shpijetin e Bjordit, jo që jam i Drenicës. Po, mos t'i shkon Drenica, qëtë bre si u këshin haunër, kajot, kajot! Këte isha duke thonën e unë. Po që të shtatë bre e kumë bo, që të shtatë e kumë bo, në Drenicë gjithmonë sa e moj menë luft, luft, luft pa e do. Po të pritë shumë më nash liru Prishtina lidhë, po i këtë në morë Sloveni, Sloveni ju, ti mje, që ta këndë në morë, ja? E në këte ja kam thonë. Sa shje mërë djallë ti që i ka i di kretë këto sene? Unë jam... Hatë më stelë, ja, pa zotë! E pa mirë, Gjako, pra, që falëm për lidhën e Prizrenit? Falë, sa vetë janë konë, qka o folë urna? Nuk mbahet goja hapur. Nuk është edukative. Përse marë Rahmanin si shembul? Sepse është monstre dur! Shikoni. Filoni dhe u shqehuni Rahman? Ho! E shikoni? E shikoni mënyrën se si Rahmani lufton me kafshatën e ti! Ja, ja. Preferohet që ushqimi të hajt me gojnë bëllur. O kuptuan? Mjaft, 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 mosër se po plasë. Ti pa kuj. Joj. Qëpar ka këtu që nuk shkon? Njeri ju nuk duhet të pi uj me kokën lartë. Dëm, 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 dërin pikën e fundit. Jo, uj pjet. Qetë. Nga dalë. Pa zhur. Onash. Edukata qytetare mësohet. Nuk lindë me ta. Ju a thot Alfredi. Mirë, mirë, mjaft të zak, të zak, mjaft. Të boftë mirë, të zak. O, havre. Pra ne, po thëmë. A, shto. Shtot, dit, nënd, dit, ndrane komën me zushim, një, dy, interesant është trupi njërë, shumë interesant. Sa ma shumë që eshty nga për ekstreme me zushin, qaq ma shumë trupi i pranën ndryshime tona. Tash, hajde, hajde kush mundet me mëri Lula Benko. Hajde, kërmë të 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 zakë. O, fleqë të maket, më shazotin. Më të atë, në të vazhdoj unë, a? A, joni me të të zak, të zak, gutu, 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 mere telefoni e thërte shpia. Pra ne vë thëm. Qështi drejtësia o pareve, shëqe. Kush dhe qëtër, shëtë thëtë qëtër sen, veç gabim e koha. A, nav, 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 unë nuk pajtoj. A, unë e shëqe leshim be nuk e rrujen, a pajtohesht e a nuk pajtohesht. Bo, be mu full, kështu lafesh pa lidhje profesori i e? Kshere, bane, kshere, be, o shëqi, a e di be gji halki be ka 12.000 libra be i letzojnën, hej, a që ki aga. E kalion kufinin e shkone sa sendi me e bombe, hej, para me noti, heq be s'ka nevoj be mi bo ato libra mi shkru be, për voj o kjo, hej. Nxire shqiponjën, nxire. Për shembull, mënyra se si është lyer Rozi sot, sa
Çka një gjë që nuk shkon. Se di. Pajtohën. Atër pse e lyrë këshu? A i m'ka lyrë. Jabe m'ka lyrë, m'ka lyrë me ive të malë të shtivit. Unë nuk e du grimin, a i e donë. Edhe dashta me ju njoftu se çka përjetoj unë. Shumë interesante. Interesante masë si këra hala ndorë. Po, be, po, a ka pe i tipe kejtë punë, be, marë. Vetëm shije nuk kejti. Shonë, ba, jo, ba, bljetë, ba, jo? Jo, shija nuk bljetë. Edhe ti ke shumë gjëre që nuk mund t'i blesh datë. Vete, o, be, në zhitje, be, se ati qish, edhe Kardashian ka dhe i kësha bljetë dhe i kësha shti me këcija tje të centrova. Ah, Hofner, Hofner. Emri në vërtet si e ke? Qefser. Bukur, bukur. S'kishte më të vjetër, ëh? Shkon, shkon, Qefser, Hofner. Mo të rem, ama qëmë vishë edhe njëherë valën e shotës. Po, ta lëshojun. Nga e do? Nga mesi apo nga fundi? A jo, për fillimit. Ore, Qefser, pse plisë gjermanishti, nuk plisë shqip? Po, Dorontina ka dosht me ma nërreq punën me qikën e vetë, Elizabetën... E kuptova, e kuptova. E di valet në Karadakut? Po. Po të të bupqit? Krejt valet i di. A do ma kapësh njëra të të Karadakut pasaj të të bupqit? Po, mërë. A, edhe, Qefser, zbërthel pas të të diaspor, diaspor. Sa e lirë, sa e lehën, sa e lirë. Voli arri arsim të ardër. Aje, bi, gjako, jepi. Jepi, jepi. Sa shie ma gjojt, një përdi krejt të sene. Ha? Jam në... Ha ha ha!